çfarë përfitojnë konkretisht sportistët elitar tashmë të graduar kolonel, pyesim Erald Kodelin. Erald, cilat kanë qenë të ardhurat e sportistëve elitar në Shqipëri, sepse prej vitesh ata e kanë vënë theksin tek fakti që nuk kanë asiguracione. Denisa, pas shpinës time në grafik mund ta shikosh, janë 2-0 shumë të mëdha. Pagat për ka sportistë elitar kanë qenë 0 dhe siguracionet prej vitesh kanë qenë 0, edhe pse disa prej tyre kanë 15, 20 apo edhe 25 vjet që japin një kontribut të jashtëzakonshëm për vendin tonë, që ngren flamurin shqiptar lart në arenën ndërkombëtare, në kampionate bote, në kampionate europiane apo edhe në olimpiadë, siç kemi edhe rastin e tre judokave nga Kosova të kryesuara nga Majlinda Kelmendi. Si është e mundur kjo? Këto 0 të mëdha kanë qenë problematikat shumë të mëdha të sportit shqiptar. Si është e mundur kjo? Kjo është e mundur sepse pjesa më e madhe e sportit shqiptar, jemi në vitin 2024, por fatkeqësisht ka qenë në informalitet, ka qenë e parregulluar me ligj pagesa për sportistët dhe mbi të gjitha problematika shumë e madhe kanë qenë siguracionet, sepse të gjitha sportistët, pavarësisht se kanë 20 vjet që ushtrojnë sport në nivele shumë të larta dhe me nivele shumë të mëdha vështirësie fizike mbi të gjitha, nuk kanë asnjë siguracion dhe efektivisht deri më tani nuk do të kishin pension. Dakord, dhe nga dje, çfarë përfitojnë nga këto grada honorifike si kolonel, edhe më konkretisht nëse mund të flasim me shifra? Dua të kaloj te diçka tjetër, sepse realisht nuk kam patur paga apo siguracione të paguara, por çdo përfitim i sportistëve elitar në Shqipëri vjen në formën e trajtimit ushqimor. Pra jo një pagë mirëfillt, por trajtim ushqimor i cili do të shërbente për mirë ushqyerjen, sipas dietave të mirë përcaktuara, dhe kur flasim për kampion të mëdhenj Evropë, kampion bote apo kampion olimpik, dieta duhet të jetë shumë specifike, kostot janë shumë të mëdha, por përveç ushqimit, këto para 92.500 lekë të reja, të cilat ishin neto, pra që i përfitonin në xhep direkt sportistët tanë elitar, shërbenin jo vetëm për të ushqyer, por shërbenin edhe në momentet kur ata kishin nevojë për masazhe apo në momentet kur kishin nevojë për fizioterapi, gjithashtu edhe për suplemente ushqimore dhe vitamina, shifra mbetet shumë e vogël. Nëse vazhdojmë më pas me gradën kolonel tashmë? Për sa i takon kësaj pyetje që bëre ti dhe përfitimeve që do të kenë tani më, tabela na tregon se me gradën honorifike kolonel, të gjithë këta sportistë elitar do të përfitojnë afërsisht 110.000 lekë të rinj rrog nga forcat armatosura të Shqipërisë. Shifra është e konsiderueshme, është një pagë mbi mesatare në Shqipëri, është e rëndësishme për këta sportistë normalisht që ne jemi përjetësisht mirënjohës dhe asgjë nuk do të ishte mjaftueshëm. Gjithsesi, ky është një fillim i mirë, edhe sepse duhet të theksuar që për këta sportistë ka patur edhe burime të tjera të ardhurash. Komiteti Olimpik Shqiptar për shembull garanton bursën që ka nga Kokshi për sportistët elitar dhe ata që e prezantojnë Shqipërinë në arenën ndërkombëtare në nivelet më të larta dhe mbi të gjitha në lojrat olimpike, bëhet fjalë për një shifër rreth 1000 euro, por ka edhe gjithashtu shpërblimet, një tjetër ligj i cili është miratuar dhe ka hyrë në fuqi së fundmi, shpërblimet për medaljet, për titujt kampion të ndryshëm me europian, ballkanik, botror e kështu me radhë. Dhe prej sa kohë është Erald diskutoi një nismë e tillë, e cila jo vetëm që nderon sportistët që kanë sakrifikuar prej vitesh për të ngritur emrin e Shqipërisë, por që vlen për të siguruar edhe një të ardhme dinjitoze pas sportit. Nismë e tillë diskutoi prej të pakën 14 viteve, tabela do të na tregojë që këta sportistë, të cilët kanë marrë edhe vlerësimin e tyre honorifik si kolonel, do të përfitojnë këtë pagën prej 110.000 lekësh të reja deri në moshën 59 vjeçare, kur është mosha që ata dalin në pension, dhe ndërkohë, pasi të plotësojnë moshën e pensionit dhe dalin në pension, ajo t'i kthemi pak një bisedës më parë me të disa hapave më parë, nuk kishin siguracione dhe me përfundimin e sportit nuk e kishin garantuar marrjen e një pensioni për një jetë dinjitoze. Tani më që i është lidhur kjo gradë si kolonel, ata do të përfitojnë edhe 60.000 lekë të rinj në muaj për pensionin. Tabela na ndihmon dhe na i tregon. Pra e shikojmë një diferencë shumë madhe nga zerot e mëdha që kishim në fillim për pagesat edhe për siguracionet, tani më marrin një rrog të denjë për atë që i kanë dhënë vendit ton, për atë që i kanë dhënë flamurit, dhe i sigurohet mbi të gjitha një pension, diçka që nuk e kishin më para. Një nismë e tillë diskutoi prej vitit 2014, prej afro një dekade, diskutoi që dhe Shqipëria duhet ta kishte një ligj të ngjashëm që sportistët, të cilët kanë patur arritje shumë të mëdha në arenën ndërkombëtare, do të kishin një pagë ushtarake, diçka e tillë ka ndodhur me kampionët shqiptar si Luan Shabani apo Piro Dhima e kështu me radhë në Greqi, edhe ata kanë paga ushtarake për arritjet e tyre sportive, por ndodh në Itali Alberto Tomba, kampioni më i madh i skive italian, është pjesë e karabinierisë në Itali dhe ishte një hap mos e normal i vonuar,
por është për të vlerësuar që të paktën shteti shqiptari ka kthyer syt nga këta sportist, sepse është shumë e rëndësishme që një pjesë e madhe tyre ta kenë jetën të garantuar edhe pas sportit. Sporti zgjat vetëm pak vjet, fama, lavdia, medaljet arrijnë në një periudhë shumë të shkurtër kohe, gjithçka lidhet me atë që do të ndodhi më mbrapa. Dakor, faleminderit Eral që na i solle edhe përmes shifrave.